Unë besoj që ndoshta kjo është nga daljet e juaja të para publike, edhe si sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, ka pasur një interes të madh për punën tuaj, shpesh herë jeni përmendur edhe si ekspert i mirë ligjor, siç tha zonja Felaj, po ditë të fundit u kam ndjekur edhe një afer në fakt ku disa nga ish klientët tuaj sot në Itali janë përpara drejtësisë dhe unë me shqetësim në fakt doja që diskutoja për këtë çështje për ta ngritur si një shqetësim. Kjo që nuk është objekt, ju kërkoj ndjesë me gjithë respektin. Unë mund të përgjigjem çdo lloj pyetje për të cilat ju më keni thirrur për objekt të këtij komisioni. Nëse komisioni ka për objekt edhe se çfarë ndodh me ish klientët e një avokati penalist, kjo ishte një histori që nuk do të mbaronte kurrë dhe një histori që nuk do të mbaronte kurrë. Unë profesionin e avokatisë e kam ndërprerë në gusht në shtator të vitit 2013, kur mora këtë detyrë që kam sot. Nuk isha ndërmend ta bëja këtë pyetje, po zonja Fela ju pyeti për këtë çështje dhe sigurisht është e çuditshme për çdo avokat. Edhe unë ju pyeta. Është shumë e çuditshme për çdo profesionist. Ju falenderoj, arsyeja ishte meqense lidhe njëkohësisht me implikimin edhe të pronave publike, po besoj dhe për afera tjera.